Pas ankesës së drejtorisë së shkollës nënvjeçare në Trush për prishjen e murit rrethues, ka reaguar bashkia Shkodër, e cila ndërtoi murin e ri si dhe rrethimin e shkollës. Investimin që ka bërë bashkia Shkodër në murin rrethues të kësaj shkolle, si pasojë e investimeve në vite, muri ka kanë jashtë standarde dhe kushte teknike, dhe në muajin dhjetor me datën 20 dhjetor, muri njëra anë e murit anësor është zhurzuar. Dhe bashkia Shkodra ka bërë ndërhyrje më e hershme për largimin e metjeve inerteve të këtij muri të rrethues që është shembur dhe duke qenë në fund të vitit kalendarik të vitit 2021 është bërë ndërhyrje emergjente nga fondet e bashkisë Shkodër për murin e ri ekzistues. Pashkuku thotë se bashkia ka ndërhyrë edhe për riparimin e disa pjesëve brenda godines, ndërsa rishikimi i ndërtimit është përgjegjësia e institucioneve të tjera. Është bërë në hyrja e domosdoshme për riparimin dhe kërkesët që ka pasur drejtoria e shkollës në nërhyrjen në kopshte, në izolimin e tarasës, në lyrjen e objekteve të brendshme dhe të jashtme të këti objekte. Unë nuk jam specialist të përcaktoj dhe vanë kushte teknike, por si mas anketës që ka bërë drejtoria e shkollës, është e nevojshme që të bënda një kontrol i objektit. Janë 320 nxënës të sistemit nënvjeçar si dhe kopshti, të cilët frekuentojnë këtë institucion arsimor. Muri rrethues u ndërtua në vitin 2009, një herësh me godinën, ndërsa u shëmb në datën 20 dhjetor.